Ky është qyteti më i rrezikshëm për turistët. Këto veprime mund t'i fusin në burg. Miliona turistë vizitojnë Dubajnë, qytetin më të populluar të Emirateve të Bashkuara Arabe. Edhe pse njihet si një prej vendeve që operon si një pol tregjesh dhe lidhjesh ajrore, ka disa rregulla strikte të cilat bëni mirë të mësoni përpara se ta vizitoni. Sistemi ligjor bazohet në interpretimin strikt të ligjeve islamike, që është një kod i detajuar i sjelljes, normave dhe mënyrave të kultit, kritereve të moralit dhe të jetës, gjërave të lejuara dhe të ndaluara. Ky lloj sistemi mund të vërë në rrezik serioz të huaj që vizitojnë Dubajin, pavarësisht se supozohet që të jetë një qytet perëndimor, por ndodhet në mes të shkretëtirës. E të shumtë janë të huaj që përfundojnë pas hekurave për veprimet që në vendet e tyre të origjinës u lejohen, dhe kjo ngre një debat mbi hapjen e Dubajit ndaj botës. Sipas një reviste amerikane, fyerje të tilla si të kapesh prej dore në publik, të mbështesësh në Facebook organizata që luftojnë për të drejtat e kafshëve, pirja e alkoolit pa leje për kace dhe ose ndarja e një dhome hoteli me dikë të seksit të kundërt që nuk është bashkëshort, do të thotë burg për ata që nuk janë njohur me sistemin ligjor vendas. Homoseksualiteti mbetet një krim me dënim me vdekje në Dubai, por që aplikohet rrallë në përditshmëri. Dy janë rastet që kanë bërë zhurmë në Mbretërinë e Bashkuar për mënyrën e tyre absurde. Nga njëra anë, një elektricist skocez 27 vjeç u arrestua dhe u dënua me 3 muaj burg pasi i rau vithet një buri në një bar të mbushur me njerëz. Ndërsa rasti tjetër është ai një konsulent informatike që kreu një gjest të turpshëm ndërsa ishte duke ngarë një makinë të marrë me qira dhe kjo i kushtoi 6 muaj burg dhe sot gjendet në liri me kusht me pasaportën e konfiskuar nga autoritetet. Një pjesë arabëve e kuptojnë se sistemi tyre ligjor nuk ka ndjekur ritmet e Dubajit. Ndërsa pjesa më e madhe është konformiste me këto forma dhe ata i konsiderojnë si pjesë thelbësore të një trashëgimie kulturore dhe ajo çka i dallon nga qytetarët perëndimor. Ata vizitorë që i ignorojnë këto kufizime duhet të dinë se edhe fakti shkrepjes së një fotoje të dikujt pa lejen e tij mund të ndodhë që t'i mbarojë pushimet në një stacion policie.